person that që shit njëri këtena sërish me videon e rallës që është me Clash Royale, në si që shit një arena 2 më në fund. Tani të të luajmë, i shala fitojmë, i shala. Tani këtë hëllim parin, hëllim gigantin, hëllim dragon, mos, këne i peka. Në pekëm tima. Fuck, vim skeleton. Opa. Qune e marimi, një marimi ku. Opa, vim kët. I vim dragoj pëtë. Vim e le dragojn. Pep. Marim dhe fund. Backup, fuck backup. Pretty seconds if you back on TV. Hello. No. Ah, skeleton contra skeleton. So, if it's you. Edhe pak dhe kjo video më bëro. Falë po kjo video të jetë që këse shkurtër, vetë me i lojtë. Kjo video mbaroi këtu, mbaroi me fitore të plot. Edhe me një thesar dhe me salik. Shqyr. Ta është gana. Dhe në qëfë dhe që mirë këmi në edhe që. Oh. Edhe pak mirë kemi këtë. Pra. Mirë papshim, quna, kjo video më rakë tu.